Përshëndetje shëndetje në zënës. Në qatë kësoj njësije, do të mësojmë për pozitën geografike të Evropës e mesme. Evropa e mesme është rajoni i kontinentit të Evropës që përfshim pjesën qëndrore. Ajo është urë lisën tërmjet të gjitha regioneve të Evropës. është vend me pozitë shumë të rëndësishme geografike, gjë që ka ndikuar edhe në përzirje në madhe të popullësis. Dalja në detin Baltik, detin e Veriot, detin e dhe detin e ka bërë që disa shtetet të Evropës së mesme të jenë bregdetare dhe pjesa tjetër kontinentale. Në kuadër të shteteve bregdetare bëjnë pjesë Gjermania, Polonia, Slovenia dhe Rumania. Vendet kontinentale të Evropës së mesme janë Çekia, Zvicra, Liechtenstein, Austria, Hungaria dhe Slovakia. Në pozitën e mirë geografike të Evropës së mesme, kanë ndikuar në ndërtimi i kanalit Danob, Majna dhe Rajna, i cili lidh oqeanin Atlantik dhe detin e zi, si dhe kanali i Kilit që shkurton rrugën prej detit Baltik në oqeanin Atlantik për 460 km. Evropa e mesme me rajonet tjera nuk ka kufejt të theksuar, sepse këtu gërshëtohen karakteristikat natyrore dhe shoshërore të Evropës veriore, lindore, perëndimore dhe jugore. Evropa e mes me shtrijet prej detit Baltik dhe detit të veriot në veri dhe shkon deri të deti Adriatik, ullëtësira e Panonis, Alpet dhe Lumejt, Sava, Trava dhe Danob në jog në përëndim shtrijet prej lumit rajna ose renet, ndërsa shkan në lindjet deri të karpatët dhe kufiri lindor i polonisë. Si përfaqja e përgjithshme e Evropës së mesme është rrëth 1.27 milion kilometra katëror, jetojnë rrëth 182.5 milion banor, dhe dënsia mesatare e popullsisë është rrëth 143 banor për kilometr katëror. Ajo përfshin 12% të si përfaqës të përgjithshme të Evropës dhe 24% të popullësisë të përgjithshme Evropiane. Përbëhet prej 10 shteteve, Gjermanis, Polonis, Qekis, Zvicrës, Liechtensteinit, Austris, Slovakis, Hungaris, Slovenis dhe Rumanisë. dhe dhe të shtëpje keni që të vizatoni dhe plotësoni hartën me kufejt natyror dhe shtetet e Evropës së mesme. Pra në zënës kjo ishte e gjitha saj përket pozitës geografike të Evropës së mesme, shpresoj që e keni kuptuar dhe shihemi në njësin e radhës.